Kurse javën tjetër do të jem në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku do të kem dy takime të rëndësishme, një në Departamentin e Shtetit, ku do të takoj asistent sekretarin e Shtetit për Evropë dhe Evrazi O'Brien, dhe gjithashtu takim të rëndësishëm do të kem në Departamentin e Mbrojtjes, ku do të takoj zëvendësekretarin e mbrojtjes Sasha Baker dhe gjithashtu asistent sekretarin për raporte për marrëdhënie ndërkombëtare Wallander. Këto janë takime me të vërtetë të rëndësishme, duke pas parasysh edhe situatën me të cilët gjendet situatën e sigurisë, me të cilën gjendet vendi ynë, po edhe bota në përgjithësi. Dhe do të kemi para fundit vitit edhe vlerësim më të saktë se çka na pret në 2024-ën e vitin ashum, shpresojmë të flasim për do prej temave që sot i trajtum, ose si projektet përfunduara, ose si projekte me të cilat FSK-ja ka vizion se si të shkojë këtu tuti. Ju falenderoj për kundër intervistën, ministër. Faleminderit. Shikosë ndëruar, në pjesën e parë të misionit kryesisht u morëm me disa për zhvillimeve që këtë vit kanë qenë në fokus të FSK-s, folëm për do prej projekteve kryesisht të zgjerimit të infrastrukturës, përfshi babajin e Bokës bazën, përfshi aeroportin e Gjakovës, pastaj pjesën e damperit në Suarek, folëm për shtimin e buxhetit për pajisje edhe për armatim, ligjësisht morëm qëndrime edhe përgjigje për disa prej çështjeve që kanë të bëjnë me partneritetin për paqe, përpjekjet për antarësim në NATO, shërbimin e detyrueshëm ushtarak si një prej opsioneve të arritjes ose plotësimit asoj që është si pjesë e doktrinës ose angazhimit për mbrojtje totale. Pjesën e dytë folim për disa prej çështjeve që kanë të bëjnë me sigurinë në rajon, edhe atë që kryesisht si breng ose kërcënim kryesor paraqitet qendrimi i Serbisë këtu. E shlajmëroj misionin për sonte, ashtu jeni jashtë kontekstit.